Vetëm kur janë njerëz të fuqishëm që kanë drejtojnë prokurorinë dhe edhe gjykatën ndodh kjo. Po spaku bën përjashtim. Nuk drejtohet nga politika dot. Dhe këto janë gjykimet tona pa fakte, me arsyen normale të logjikës së krimit. Se çfarë ka ndodhur dhe çfarë do eci, nuk dim gjë, nuk mund të themi dot gjë. Por që fakti që janë marrë këto të dy dhe është bërë publike kjo çështje, kuptohet që diçka e re lëviz.